Pas 16 vit që jemi në opozitë, shyqyr Zotit që sot UAP e djathta, Partia Demokratike, sot vajtën emrat e kandidatëve për kryetar të Partisë Demokratike që do bëhen në maj, më 23 maj kur do bëhet, shyqyr Zotit që të marrë frymë partia, kandidatët janë të shumtë, është doktor Ilir Alimehmeti, që ishte një shpresë e madhe e njerëzve, duheshe shumë para 2-3 vitesh, doktor Alimehmeti kishte një, dhe sot ka hedhur kandidaturën për kryetar bashkie, për kryetar të Partisë Demokratike, është i pari, i dyti ka hedhur Tomor Alizoti, që është i djathtë bio, ka hedhur kandidaturën për kryetar të Partisë Demokratike, shyqyr Zotit që më në fund Partia Demokratike u hap dhe po fut frymën, kupton ti? Gaz Bardhi ka shënuar emrin për kandidat për kryetar të Partisë Demokratike. Gjek Markaj, se harroj emrin aty, mos e ka. Gjek Markaj, se e ka ju. Edhe ai ka hedhur kandidaturën për kryetar të Partisë Demokratike. Ka hedhur edhe, se harrova dhe këtë tjetrin, si e ka ky? Ja harrova atë tjetrin. Nejse, këta janë kryesorët, domethënë. Doktor Ali Mehmetin, Tomor Alizoti, Gaz Bardhi, Gjek Marka, janë ja 6-7, po nga që janë shumë, si mbaj mend të gjithë. Kjo është një hapje e Partisë Demokratike, që të marrë frymë, pas 16 vit humbjesh, Partia Demokratike më në fund u hap, do marrë frymë, do hyn njerëz të rinj, si doktor Ali Mehmeti, që doktor Ilir Ali Mehmeti, që para 2-3 vitesh kishte një simpati në kampin e djathtë, edhe Tomor Alizoti që është i djathtë, më në fund do kandidoj dhe ai për kryetar të Partisë Demokratike. Gaz Bardhi, që e ka patur gjithmonë, që e ka si kështu ai, domethënë, do me patjetër të bëhet kryetari i Partisë Demokratike. Gjek Markaj do bëhet kryetari i Partisë Demokratike. Edhe Luan Baçi më duket se ka hedhur kandidaturën për kryetar të Partisë Demokratike. Edhe Tritan Shehu më duket ka hedhur për kryetar të Partisë Demokratike. Tritan Shehu është një frymë e re në Partinë Demokratike. Kështu që sot fryti një erë e re për të djathtë. Më në fund do ketë zëra kundër, se prandaj jemi të djathtë, që zërat kundër të gjitha ti kemi, të jemi të gjithë të bashkuar, fraksione të gjithë, e jemi mbledhur tani se na duhet çdo votë dhe jemi mbledhur, dhe tani ku do futet Rama tani? Tani që tërë këto mori frymë për daja e tërë këto, neve tani jemi shkëlqyer. Do presim tani zgjedhjet, fitoftë më i miri, edhe sa u bën, se harrova. Do me thënë, doktor Ali Mehmeti 1, Tomor Alizoti 2, Gaz Bardhi 3, Gaz Bardhi 3, Gjek Makaj 4, Luan Baçi 5, Tritan Shehu 6 dhe doktor Berisha 7. 7 kandidatura. 7 kandidatura për Partinë Demokratike. Të zgjedhim, të bëjmë, të hyjnë, domethënë, freski e madhe në parti, të shikojmë dhe me këto zgjedhje tregojmë dhe do ecim të sigurt në zgjedhjet e 2027 dhe 2029. O bir i nënës, o bir. Nga Korça, Ilir Venozi, puç, puç.